Sekretari i përgjithshëm i rithemelimit Flamur Noka, duke komentuar dorëheqjen e Angeleda Libeaj, sekretari komanduar i PD-s, deklaroi se kjo bëu për të hapur rrugën kthimit të Lulzim Bashës në kryet Partisë Demokratike, siç figuron ende në dokumentet e gjykatës. Noka ashtu si edhe Berisha u shpreh prerë se Alibeaj dhe Basha nuk do të pranohen në Selim Blu nëse ndodh një bashkim i demokratëve, duke i cilësuar si mercenar të Edi Ramës.